qenë kryesore këtu në Kosovë dhe do të kalojmë tek intervista me të cilën ku do të flasim me një ekonomist, me Arton Muhaxherin, i cili e përmenda edhe në fillim lidhur me çështjen e Kosova bojkoton dhe ndikimin që mund të ketë një veprim i tillë, një iniciativë e tillë edhe në ekonominë e Kosovës. A do të jetë për mirë apo a do të jetë për keq? A mund të shihet ndoshta edhe si një kryengritje, ashtu po i themi, për të mos u pajtuar, për të refuzuar edhe ngritjen e çmimeve në një masë enorme, ashtu po i themi, në shifra të cilat nuk janë të përballueshme për shportën e qytetarit të Kosovës. Por që ato do t'i flasim me Artonin, i cili besoj që tashmë është në linjë. Mirëmëngjesit dhe faleminderit shumë që jemi ne, Arton. Mirëmëngjesit për juve dhe shikuesit tuaj. Faleminderit juve. Faleminderit ty. Po nisim në Arton me këtë çështje të diskutuar pak a shumë për këtë iniciativën Kosova bojkoton. Si e sheh realisht ti si një ekonomist një iniciativë të tillë? Realisht iniciativat të tilla kanë për qëllim ta përçojnë mesazhin në veshët e duhur që janë institucionet ose bizneset të cilat kohëve të fundit dhe jo vetëm kohëve të fundit, por që një kohë të gjatë janë duke apozuar me çmimet e larta në Kosovë. Dhe unë vesh janë të dobishme, por nuk e di kohëve apo kanë efektin e duhur, sepse nuk është që po ka reakcion nga ana e kundërt. Pra, çdo iniciativë e tillë është e mirë se ardhur, por është e mirë se ardhur deri në momentin që ka efekt pozitiv dhe reakcion. Por ne po e shohim ka kohë që është duke organizuar kjo fushat, Kosova bojkoton, por realisht çmimet janë të tilla, por mos thënë ndoshta janë më të larta. Prandaj organizatorët e Kosova bojkoton mendoj që duhet ta mendojnë ndonjë ide tjetër për të arritur presionin dhe për të arritur edhe qëllimin e tyre që është edhe zolimi i çmimeve. Unë në rastet e tilla nuk është që duhet përjashtuar edhe protestat fizike para institucioneve që janë përgjegjës për situatën ekonomike në vend, që siç është edhe që qeveria e Republikës Kosovës, e cila ka barën kryesore për situatën e rëndë ekonomike që e kemi aktualisht. Prandaj, çdo iniciativë është e mirë se ardhur, por duhet kemi edhe reakcion nga pala tjetër, të cilën nuk po shohim deri në tani. Pra ju po thoni që një iniciativë e tillë ndoshta dhe nuk mund të ketë efektin e duhur, pra nuk mund të ndikojë tërësisht në uljen e çmimeve në treg? Jo, aktualisht nuk kemi parë efekt, ndoshta që nga fillimi personalisht e kam mbështetur dhe i mbështes iniciativat të tilla, por në momentin që ato nuk rezultojnë me kërkesat që e ka organizimi, atëherë mendoj që duhet të ndryshohet edhe qasja edhe forma e bojkotit ose e revoltës qytetare, sepse tek e fundit kjo është një revoltë qytetare, të cilët çdo ditë më shumë po ju vështirësohet jeta dhe ata kanë zgjedhur këtë formë dhe unë mendoj që është e duhura, por nuk është e mjaftueshme për të arritur qëllimin e tyre. Kudo në botë, jemi dëshmitar të gjithë ne që në rastet kur lëvizin çmimet për arsye të ndryshme qytetarët çohen në protesta dhe nuk e lejojnë të ndodhë diçka e tillë. Ndoshta ne duhet të mendojmë edhe një hap të tillë për të reaguar kundër çmimeve të larta, të cilat dita ditës po dalin jashtë kontrollit të tonë realisht. Po, realisht, zotëri Muhaxheri, ne kemi parë një reagim, pra përmendë edhe ti që një iniciativë e tillë nuk po ka, po themi ashtu, sukses dhe një gjë të tillë ka pohuar edhe Agim Shahini, por ka pasur një reagim të menjëhershëm nga organizatorët e kësaj nisme, po i themi, Kosova bojkoton, të cilët kanë thënë që po manipulohet dhe se po ka efekt dhe duhet të vazhdohet me një veprim të tillë. Është e kuptueshme, organizatorët duhet ta përçojnë mesazhin pozitiv, por ne duhet të jemi realist që nëse ka efekt, atëherë ka reakcion, ka zbritje të çmimeve dhe ajo nuk po ndodh. Është mirë të vazhdohet kjo, Kosova bojkoton,
por është mirë të mendohet një strategji tjetër, e cila paralelisht me këtë e rritërisnin edhe presionin mbi institucionet tona. Sot, çka kemi në treg? Kemi biznese, kemi markete të cilat nuk kanë asnjë lloj kontrolli nga institucionet përkatëse dhe e kanë lirin e tepruar për vepruar si dojnë me shime dhe në produkte që ata i shesin. Prandaj, ndoshta tashmë nga Kosova bojkoton kashi bizneseve, duhet të mendojmë në protest të një natyre të caktuar edhe para institucioneve përkatëse që është qeveria e Republikës Kosovës. Prandaj, unë e kuptoj vëllazëdorë që duhet të jem pozitiv, por realisht situata në terren nuk po e thotë që kjo po demonstron sukses dhe po kthehet në raport me këtë presionin që po i bëhet bizneseve. Prandaj mendoj që tashmë duhet të hidhet përgjegjësia diku tjetër. Ata që nuk po marrin veprime dhe që janë institucionet e Republikës Kosovës. Kujtoj që nëpër Evropë kanë ndodhur bojkotet e tilla, vazhdojnë të ndodhin, por raporti mes biznesit dhe qytetarit pa ndërmjetësuesin që është shteti është e vështirë të rregullohet. Dhe derisa shteti, institucionet përkatëse nuk ndërhyjnë në këtë raport, ndoshta në një formë ose tjetër për të kontrolluar bizneset që po abuzojnë shime, unë mendoj që rezultati nuk do të jetë ai që ne duam të jetë. Sepse mos harrojmë të themi, sepse ne kemi shime aq të larta sa që mund të krahasohemi me vendet e Bashkimit Evropian, të cilat pagat i kanë shumë herë më të larta se ne që i marrim në Kosovë. Po, nërgat zotëri Magjerin, nëse flasim për rritjen e çmimeve, çka mund të ndikojë dhe çka ndikoi realisht në rritjen e këtyre çmimeve në këtë mas enorme po flasim, sepse e dim që ka pasur një rritje të çmimeve të ndjeshme në të gjitha vendet e botës, por ndoshta në Kosovë ishte pak më enorme krahas vendeve të tjera, nëse marrim parasysh edhe krahasojmë edhe pagën mesatare që ka në vende të tjera. Kosova i ka dy parametra të rëndësishëm që ndikojnë në këtë situatën që e kemi sot. Ajo varet nga importi dhe remitanca. Një vend i cili varet nga këto dy shtylla nuk e ka të armën e sigurt ekonomike, ashtu siç e kemi ne. Prandaj, momenti që ti nuk e stimulon produsin vendor dhe varesh totalisht nga importi, kemi rezultatin që kemi me çmimet e larta. Prandaj janë dy këto elemente që ne na dëmtojnë ekonominë rënd. Për shkak se nuk kemi prodhim vendor. Kjo nuk kemi as stimulim për prodhuesin vendor. Elementi tjetër është edhe ndërhyrja e institucionit që nuk po bëhet. Kudo në Evropë ka pasur rritje çmimeve, është e vërtetë, por shteti ka ndërhyrë në një formë ose tjetër për të ndihmuar qytetarët të përballojnë edhe shkallën e inflacionit, edhe rritjen e çmimeve, edhe gjitha situatën ekonomike. Mos harrojmë se Kosova nuk është hera parë që po kemi kriza ekonomike. Kena pasur vitin 2010 kur ka pasur problem Greqia dhe problemi i Greqisë pak ndikon në të rajonin edhe në vendin tonë. Ishte një recesion ekonomik, ndërsa Kosova nuk është që e ka hetuar shumë këtë për shkak se ka pas institucione tjera, ka pas kryeministër tjetër i cili ka ndihmuar ekonominë dhe qytetarët nuk është që e kanë mbërritur krizën, të cilën e kanë mbërritur të gjitha shtetet e rajonit dhe me gjithë. Po, ardhën sa ndikon realisht edhe kjo politika e tregtarëve, po i themi, dhe monopoli i qarkullimit të produkteve? Edhe një pyetje? Sa ndikon politika e tregtarëve, çmimet që rriten, nga bizneset që merren ashtu vesh, po i themi, mes vete dhe ndoshta si duhet kontrollohet kjo, si mund parandalohet kjo? Po kjo është thelbi, ka mundësi që mund të jetë thelbi i problemit, sepse ata mund të kenë marrëveshje të fsheta me vete. Ne kemi pasur raste të tilla me derivata, me pumpa të benzinës, që kishin krijuar një monopol
për çmime të njëjta, dhe kjo mund ndodh edhe me markete dhe me produkte ushqimore, prandaj institucionet kanë të gjitha mekanizmat për ta bërë një kontroll të tillë. Sepse një produkt që shitet e ka marzhën e fitimit, dhe këta e tekalojnë marzhën e fitimit. Realisht fitojnë jashtëzakonisht shumë për një produkti që e shesin. Dhe shteti ka të kënd, i ka institucione përkatëse, është Ministria e Ekonomisë, janë Ministria e Financave, të gjitha këto mekanizma shtetëror mund ta bëjnë kontrollin që të mos abuzohet me çmime. Prandaj, një marrëveshje e fshehur mes bizneseve për t'i kontrolluar çmimet e tyre është mos e reale, sepse ka ndodhur në kaluar dhe mund ndodh edhe sot. Po, realisht Artën sa është e hapur Kosova ndaj konkurencës ashtu dhe sa kanë zgjidhje ndoshta edhe qytetarët? Në fakt, Kosova definohet si tregënir dhe konkurenca është një prej elementeve që bëjnë tregun e lirë në Kosovë. Unë mendoj që qytetarët nuk po përfitojnë prej tregut të lirë dhe pikë kësaj konkurrence. Ndoshta për faktin që e thamë më herët ndonjë marrëveshje e fshehur mes bizneseve për të kontrolluar çmimet dhe për ta krijuar një lloj monopoli në përcaktimin e çmimeve të produkteve. Pa ajo që na e dim sigurt është që qytetarët e Republikës Kosovës janë duke u ballafaqsuar çdo ditë me shërbimin e produkteve ushqimore. Por situata nuk duket të jetë shumë shpresdhënëse nëse prej 1 prilli fillon edhe të shkaktohet energjia elektrike për 50%. Dhe kjo edhe më tutje e garanton që çmimet duhet të jenë akoma më të larta dhe natyrisht që qytetarit do ta kenë akoma më vështirë për ta përballuar situatën e rënduar ekonomike. Mund të them diçka që është shumë e rëndësishme, sepse ekonomia e Kosovës aktualisht ndodhet në alarm dhe nëse nuk veprohet në kohë të shpejtë dhe saktë, besoj që familjet kosovare mund të vjen para një falimentimi kështu bukvalisht thënë ekonomik për shkak të situatës që do të krijohet edhe në ditët e vazhdim. Po, Artën, çfarë alternativash kanë realisht qytetarët nëse i bashkohen kësaj nismës Kosova bojkoton dhe bojkotojnë ndoshta edhe produkte të caktuara? Cilat janë alternativat mund të themi për qytetarët? Nëse po bojkotohen bizneset e mëdha, alternativa për qytetarëve janë pastaj bizneset e vogla për të krijuar shërbime të vjetra që i kanë. Por nuk edhe një po ritheksoj se nuk është qëllimi tashmë të bojkoti, por ne duhet bëjmë edhe një hap në tutje, sepse çfarë do lloj, sa do ta zgjatësh ti këtë lloj bojkoti ka shi produkteve, efekti do të jetë ky që është sot dhe nuk mund të jetë shumë përmirësues edhe pse është mirë të vazhdohet, por edhe një do them paralelisht duhet të mendohet edhe një ide tjetër, ndoshta një protestë për institucione përkatëse për të libër llogari për situatën që po krijohet, për çmimet që po rriten, për gjendjen ekonomike, të gjitha këto komponente nuk i lojnë konsumatorit, as qytetarëve zgjedhje të shumta për të bërë që në mënyrë që ata ta kenë jetën më të mirë dhe ndikimi i zërit e tyre të jetë i aplikueshëm. Po, nëse flasim Artën për prodhimet vendore, edhe sa realisht ka kapacitet Kosova për të prodhuar, po themi ashtu, por edhe për të importuar produkte me çmime më të lira. Ndoshta edhe kjo a mund të shihej edhe si zgjidhje, apo si sheh edhe tek realisht çmimet e produkteve vendore në treg? Po, pa mbështetjen e produktëve vendor, pa rritjen e kapaciteteve të produktëve vendor, Kosova nuk garanton ekonomi të qëndrueshme as sot dhe asnjëherë tjetër. Pra, duhet fokusi i institucioneve, fokusi i gjithë neve, duhet të jetë të
të ndihmojnë produktin vendor. Pra, ne si konsumator e ndihmojmë produktin vendor duke i blerë produktet e produkteve vendor. Por nuk e di ai duke bërë në masë të madhe. Por që ka kapacitet mjaftueshëm që Kosova të jetë vend vend që tërheq prodhimin dhe është i realizueshëm kjo çka po e thua ti. Nuk është e pamundur të ndodhë, por që duhet të jetë mbështetja edhe institucionale për bizneset të cilat duan të investojnë në prodhim. Sepse konsiderojnë që prodhimi është, si thëni, linja më e vështirë ekonomike për të bërë biznes, jo vetëm në Kosovë, por në Kosovë është disa herë më shumë e vështirë, edhe për shkak rrethanave që ne i kemi, duke përshtirë pasigurinë ekonomike, pasigurinë ndoshta juridike, gjitha këto elemente tjera që e përbëjnë, që rëndojnë një biznes për të rritur kapacitetet, për të vendosur të prodhojë në Kosovë, qoftë edhe produs vendor, dhe nuk po flasim për produs tuaj ose investitor tuaj, po flasim vetëm për produs dhe investitor vendor. Prandaj, Kosova ka kapacitet, por duhet të ndryshojnë ndoshta edhe politikat fiskale për produsit dhe të mbështeten mjaftueshëm që të arrijnë suksesin edhe rezultatet e duara, që pastaj në treg i kemi edhe çlimet e volitshme ashtu siç ne po dëshirojmë. Për të thënë, varemi nga importi, situata do të jetë kjo që është sot. Por Arton, kemi parë një reagimet të shumta të qytetarëve, të cilët kanë komentuar dhe janë shprehur të indinjuar ashtu nga çmimet e larta të produkteve vendore. Nuk po flasim për importët dhe produktet që importojmë, por edhe ato vendore, ata thonë që janë me çmime të larta. A qëndrojnë realisht konstatime të tilla, apo janë normale nëse marrin parasysh edhe ekonominë dhe gjendjen e vendit? Pikërisht, shërtimet dështarëve qëndrojnë deri në pikën e fundit, për shkak se produktet vendore e kanë pothuajse të njëjtin çmim si ato që importohen në Kosovë. Dhe pse ndodh kjo? Për shkak se produkti vendor operon në kushte të jashtëzakonshme në Kosovë, ka shi një konkurrenti tjetër që është në Maqedoni, në Shqipëri apo kudo tjetër që ne furnizohemi me produkte nga atje. Prandaj, kushtet e produsit vendor nuk janë të njëjta me kushtet e produsit të një biznesi në region. Dhe situatën unë e kuptoj edhe produsin edhe për produktin që e plason nga lënda parë deri te tregu, për shkak se ballafaqohet me një zinxhir vështirësisht derisa produkti del në treg. Dhe këtu po e them nëse kësaj rade e fusim mundësinë e shkarkimit të energjisë elektrike, akoma në vështirë do ta kenë bizneset edhe produsit vendor që të krijojnë produkte me çmime të volitshme për qytetarët e Republikës së Kosovës. Po edhe për fund, zëri Muhaxhiri, cilat janë, ashtu po themi, politikat që mund të miratohen nga shteti, po flasim si një organ që ndoshta edhe mund të stabilizojë këtë çështjen e bojkotit dhe çmimeve, sipas jush cilat mund të jetë zgjidhja për të dalë ballë kësaj krize? Fillimisht duhet të themi që Kosova është një vend ku paka mesatare është 450 euro dhe çmimet janë të larta në pothuajse të pafërballueshme për ekonominë familjare. Ajo që duhet bëjë shteti është të subvencionojë produktet vendor dhe bizneset vendore. Dhe të rishikojë, që është shumë e rëndësishme kjo, të rishikojë politikat fiskale për bizneset vendore, sidomos për produsit vendor dhe investitorët të cilët dëshirojnë të investojnë në Kosovë. Ta krijojnë një klimë tjetër nga ajo që ne kemi sot. Prandaj, ka mundësi, ka elemente që institucionet mund të marrin në konsiderat për të hetuar situatën dhe gjendjen e rëndë ekonomike, qoftë për qytetarët, qoftë për bizneset që dëshirojnë të investojnë, se
kanë investuar tashmë, por që kanë vështirësi të gjenden ka frikë me politika fiskale që janë të rënduara për ta që më shumë janë bazë sa mbështetje dhe do të thonë ka një mori instrumentesh që shteti ka mundësi t'i kontrollojë dhe t'i dhënë në funksion për t'i ndihmuar bizneset vendore në Kosovë. Po, Arton, falenderoj shumë që ishe me ne këtu tek Dita e Re për të diskutuar një çështje që prek realisht çdo qytetar, sidomos kohëve të fundit. Faleminderit shumë. Merci ashtërënje. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Ndërkaq që të nderuar shikues, vetëm pas pak do të rikthehemi me këndin e debatit, ku do të flasim lidhur me çështjen e ndalimit nga gjykata speciale të ardhjes së Hashim Thaçit në Kosovë dhe sigurisht reagimeve të institucioneve të Kosovës për të kërkuar sqarime konkretisht nga Ministrja e Drejtësisë Arblena Haxhiu, sepse ka ndodhur një gjë e tillë, por që si përmenda, një gjë e tillë nuk është se ka ndodhur vetëm Thaçit, ka ndodhur edhe me të paraburgosurit e tjerë. Por këto vetëm pas pak tek Dita e Re. Shkëputemi vetëm për pak minuta marketing.